Spitali i ri pediatrik i Durrësit i rehabilituar me buxhetin e qeverisë shqiptare. Një spital i cili jo vetëm ka përmirësuar kushtet e shërbimit, por është një ndër tashmë spitalet mund të kalojmë këtej, sepse do hyjmë në hyrën kryesore. Është një ndër spitalet që i themi më të mira pediatrike që kemi. Ndërkohë që jemi duke investuar edhe në spitalet e tjera, spitalin pediatrik të Shqipëritës, spitalin pediatrik të Elbasani, spital që do të ofroj shërbime për fëmijët, por nga ana tjetër kushte shumë të mira pune për mjekët, infermierët, ka hapësira dedikuara edhe për prindrit. Funksionon praktikisht tashmë si një spital modern me të gjitha ato elementet që nuk ekzistonin më parë. Ka qenë një spital i rehabilituar parcialisht, por sigurisht jo në standarde, edhe i ndërtuar duke gjendur standarde. Si jeni? Për spitalin është vendosur çdo gjë, jo vetëm pikpamja e organizimit funksional, por edhe arredimi dhe një spital që tjetë mirësor me fëmijët, të vjetë që fëmijët të vinë e kanë vështirë të vinë spital që si mund të rapidit të gjëndër mjekët. Si jeni? Ka i si jeni? Si jeni? Mirë? Mirë? Ta është mua, kam gjëshuar tërësisht që si jeshtë vëllë, apo jo do të tëmë? Po, gjëshka është e, a një vetëm presim që t'i vejmë në fusa. Shumë mirë, puna përra. Spitali një dhe specialist janë aparatura me kapacitete shumë të mira të rangut europian. Kati këtu është kati i konsultave, ka dhe një hyrje dedikuar në mënyrë që të mos ketë rëmuj po temi në ambjentet ku ofrohet shërbim. Mund të futemi, këtu është punkti i gjakut. Mirë. Është menduar për çdo detaj. Përveç faktit që është gati çdo shtrat dhe 90 shtretër kapacitetet, është menduar që të ketë edhe observimi, gjithashtu edhe elementet e urgjencës, sigurisë, nëse ka nevojë për të rritur infermierin, gjithashtu edhe ndriçimin, ka një element alarmi që vendoset në infermieri. Çdo detaj është shkuruar që t'i përshtatet edhe t'i qëndroj kohës në ratë parë, por edhe t'letsoj punën e mjekëve, të të rejshë. Mirë është, ha? Falenderoj shumë. Jo më që falenderoj. Këto janë të gjitha konsultat për e të kitë dhe punti i gjakë që është një ndër shërbimet që mërë në një frekvente, ollët e pritjes janë në qëto katë, edhe për të siguruar që të mos ketë të mos ketë rrëmullime. Praktikisht gjithë katë i kërëmisë është konsulta mund të vjojnë. Bukur shumë. Katë i konsultave është ndarë nga shërbimet e tjera. Gjithë mund të vjojnë dhe konfuzioni që atë ku bëjnë konsulta o përroqën dhe shërbime rrimë në pacientë të shuar. Ni këto spital i ri, sigurisht, po edhe ata cilët nga rehabilituar, si ky, një katë ndara dhe i munduar që të riorganizojnë të gjithë. Neuropediatri, ka një punë shumë të nadhe doktorët neuropediatër edhe infekcionista një, sepse edhe në kohë të gjithë strategjisë Covid-it, që i kemi angazhuar posaçërisht për të mbështetur situatën. Shumë misorë për të një fakt të losë shpërshë ndekër. Pra gjitha imazheria është vendosër blënda, në nërë që mosketës ose duhet që fëmijën të transportohen në qëndën kërësore të spitalit, në godinën kërësore, për të bërë një grafi, për të bërë një. Besoj dhe një jeni në kushtë optimale. Aje që është përbundje, zonë dhe në minister, është sepse në pikpamin funksionale është gjë më bukur dhe më arritshme që ka rëndësi shumë, e dyta janë gjitha pajisjet më moderne të kohës, ato që i shërbejnë kohës, dhe e treta është që ky spital është në gjitha pikpamjet, jo vetëm në bukurinë e jashtme, që blenë, sigurisht, por anë funksionale, anë pajisje, anë aparaturave, personelit, gjitha këto, e bëjnë të kompletuar të spital shumë bashkohor tashme, shumë të bukur. Neve kemi 20 vjet që punojmë si mjek, por
Në njërë është imaginare dhe është një mërkulli që shonë një godin në këtë stak të zhvillimit. Sigurisht që kjo ka vlerat e veta, është ajo... Filloi projekti, mjekët infermierë nuk e besonin që do të ishte një ndryshim kërësor, sepse kushtet në të të direkti, mjekët nuk e afon vetë, ishin kërësisht të... Si në të apetitën të kërësua në sot. Do vemi në reanimacion. Kemi të bërë dëndarit dhe dëzikuara, që një në reanimacion për të të shumë rëndësishëm. Sidomos në këto momente ku jemi, duke qenë se që sot apo në shtrohet edhe rehabilitimit plot dhe ndërtimit, kemi krijuar mundësinë që nëse fëmia do të ketë trashëgime më shumë se sa ka vlerë që sot duke qenë se po rehabilitohet, atëherë duhet të jetë ai dëfati apo mbështetja që sot. Ndërkohë janë menduar gjitha vendarja e fëmijës së drejtë, të gjitha ato elemente që kanë bërë në animacion që ndjehje. Me monitorimi, ku është shumë e qështja? Kërë qështja? Në e motorën? Mirë, shumë të knaqëm nga kjo rekonstruksion. Lumë ne që do punojmë dhe ato fëmi që do mjekohen. Për është ndëshirë ma me që ishte, ishe shumë të shumë. Ishte të marim afrë. Nuk ka ndarë në ashtë një moment, edhe gjatë periudës të bastërmetit, po të e në të qështë. Përshëndetje, si jemi? Ha, e në të qëka është, në të qëka kemë menduar që përveç që, ok, se fëmijë gjithmonë që zhërojnë me një prindë. Përveç që dolave dedikuar të dëshojnë për prindit, edhe për tronat, ku prindit mund që ndrojnë për ndërë po që përgjese për fëmijë, dhe gjitha këto janë si pas standarteve europiane. Praktikisht nuk mundon e në izolimi për raste. Të vjoj me reanimacionin, si do mos me për sa i përket se rasteve për COVID. Kemi dhe për rasteve për COVID? Pa në ndonë atë një verimi, ka dhe që të tjera, që me bjeturohen një tim të në. Pa tjetër, edhe tjetër, mund dhe tjera që të mund të një reanimacion, një tim të në të në. Super, super. Jeter të në drejtojnë. Me si një mojë dhe... Shkonë të për në rëzë. Kapacitetet janë rëdhitur, sepse ka qenë në spital me 60 streka, pa ku dhoni. Përveç janë tualetet e personeli. Ka, nuk ka. Super. Nuk ka të... Të gjitha të reja. Super. Në të gjithë gjë është punuar në të gjithë. Doktoresh, shkujë doktoresh. Protokolli për në spital nuk është ita gjëthemi gjithë i kam të gjithë nga thalë. Si e të një protokolli më stare, bërë dhe? Jam e ogerëtë, me ndihë në ogerëtë. Si du në spitalit dhe nërë? Mu se është dhe atanë. Jo, jo, spitalit dhe nërë. Kjo është fantastike, po ne nga që e këvyrë. Është i dhoma e nënave, se shumë e rëndësishme. Dhoma e nënave bashkë me gjithë shërbimet për kafshë për nëna. Përshëndetje. Edhe me toaletën dedikuar, edhe me gjithë ko, me katër shtrekër, toaletën për nëna, me dushin, pra çdo gjë, nëse ka një fëmijë që duhet që të marrë një trajtim të gjatë në spital, atëherë edhe nëna ka gjithë komoditetin e nevojshëm për të qëndruar rastë fëmijës dhe për të marrë shërbim. Ka standardet praktikisht. Kjo është rëndësi. Kjo është rëndësi edhe gjithashtu dhe dhoma e dobra. Kemi mbajtur shumë në vëmendje ambientet miqësore për fëmijën. Fëmia do, nëse duhet bie në spital, duhet ndihet shumë mirë, duhet të ndihet në një si në një kopësh. Është në trajtimi psikologjik i fëmijës, kur ai është në terapi, vjen qetësohet për ta marrë rrotë dhe nënën, të qetësohen, ndërkohë që ai merr edhe mjekimin. Ka dhe pita se në momentin e caktuar në spital, në të gjitha shërbimet ka dhe psikolog. Edhe për nëjë sociale. Edhe për nëjë sociale. Të e nga një doma së mjekëve në ramë, në të vërsta galim të doma të shtrimit, i da të sëve të praktuar. Kjo është një doma tipike, e shtrimit për
pacient, për kemi bërë. Sigurisht hapsirat se rekonstruksioni plot të bëmë, hapsirat ishen shumë të vogla për të krijuar këto ambiente të tualeteve në çdo dhomë dhe mund të vini tashini, kemi mundësuar pak edhe me ekipin e kompanisë që punon shumë mirë, banet e dedikuara, tualetet e dedikuara. Edhe në ndërkohë edhe monitorimi në përmjet të tyre strukturave është super. Tani në infermjeri, mund të apërgjës në misit, në infermjeri ka të dedikuar të gjithë të sistemi, atër sistemi i dhomave kur kërkohet ndihmë. Pra infermjeri që është tu, që praktikisht merë në gjithë të sistemimet, kartelat dhe ndjekjet, shikon se kush i bie alarmit, për kush ka nevojë për ndihmë, prindit të turist, dhe shkon në dhomën përkatë, kjo është një dhomë shtrimi kur ka nevojë për një kujdes dhe një ndjekje praktikisht nga mjekët, shëndërtim. Janë infermierët që kanë i dalojmë tashmë, se në uniformat e dedikuar, as kemi problemi, i dalojmë infermierët mjekët. Unë duhet të eksoj një gjusë atë kërëministër, që kjo gjë me gjë e shbërë me punë e ti, por si nga kanë dinë në kokë kjo ministre e ne. Udovë të ne. Jo, jo, nuk është e kërë e vanë, që është. Unë e që pa jo pa në dimë në duhe me do të bërë, unë do të jo e shbërë. E dhe shë shorë, në? Po, dhe shë. Po, dhe fejmë. Për shumë dola e klim të kati portokalia, për kati bjua, vinja qërtika është. Kërë mund tjita të vartë me njërë që kemi në aurë, ta? Ty është të vartë me njërë, po e dhe mos mjëra do jenë. Se në dhe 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 Në pasë në qatë e rëndetë në këmë. Po, jemi lartë, që asë në Europë në kamë. Këtë të përdojë e shëfarë, ka qenë i të përparë, ka qenë patologi, ku që në të shërbërë. Dhe përdojë që ka qenë dëronuar, përveç... Ka qenë i dëronë shëfarë? Farë, së të kështë jonë. Përveç e posi o përdojë shërbërë të përë? Dhe me burë nëllin poshtë. A, që të përshërin që të përshërin që të përshërin. Dhe këtë kërë, për cakë në shërbëllë, kërë në regulloj një paskytë, një panion, në më ishim të duke, në më në një njëzë. Duke vutë. Ishte përra. Duke vutë. Në fakt, të jam bërë një dyjerë i konstruksioneve të plaka dy, po konstruksion. Ato dhe tendre. Dërsa kjo është një me kërë. Është rëndësishme për teksuar gjithë panelet e gazrave. Pra në momentin edhe do kemi probleme edhe me fluksi në rasteve për Covid të fëmijëve, këto nuk mungon asgjë. Mos e di edhe mundet të që një si një spital dhe kaktër. Kanë gjithë e standarde. Nga bravo, një shtë. Kemi kombinuar që të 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 laka. Pa, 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 gjithë kjo ka qënë vetë në patologia, për gjithë durës kemë. Patologia për gjithë, për gjithë durës kemë. E në fungje e patur reanimacionit, dhe shumë, realisht jam vërës deri në shumë të një nga. A është përdorë atë njëra, në shumë të nga. Nërko, përveç kësak, dhe qënës është infektivi, dhe dhërën që mund të shpegohë, për pavionin e infektivit për bostet e veçanë. Pra, këtu e të e shteta, nuk ka qënë më. Më të nëshë, mirë është... Êshtë super. Nuk krasa atë dhe një me spitalet shëtërora, pas me spitalet për dalë dhe jashtë. Êshtë shumë, të rizoni? Në në mërë, dhe ju dhe, të të shumë për në mërë. Këtë i dhe ju abinësit
tashin e bërë mërë e vetë, me që shërbimi infektiv ka diagnoza të ndryshme këtë dhe doma me shanta, dhe mi munduar të gëndonat e longa që të mos vaj shumë. E shtrimi. Dhe këna bërë dhe një dhomë rafinacionin. Një ndër, po një ndër e realizueshme, fal jush, fal ministres, fal mirëve tanë të përsosur, mrekulli. Për mua është një no comment. Ju po bëni një punë fantastike dhe falenderojmë shumë. Falenderojmë dhe ne. Ky pavion, pavion i sektit për një fazë e renovacionit. Do të kemi një vit të kapitë. Po, ne do të bëjmë këtë asnjë. Kemi pasur asnjë asnjë çështje. Përshëndetje. Përshëndetje. 28 vitesh punë infermiere në spitalin e Durrësit. Dim është një ëndër e realizuar në kushtet nga më para se sa fillomim si dita me natën. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Edhe... Boni më të mirë. Për pos gjithë të investimit që është bërë, që është jam bitor të shërbime urgjente. Që në mëzdo spital është nevojë dhe të të shërbime urgjente të dedikuar. Ne kemi praktikisht riorganizuar, dhe është një standard shumë të dorë. Dhe ka të të parë, tani dhe shkojmë në shërbime urgjente. Sistemi ngrohe së të dhe së presë gjë është në funksion të plotë, jemi gati për të trajtuar. Kjo është për kalamaj, në? Për zikur e për kalamaj. Ti do shkojnë në shkojnë në gjithë. Respekte. Ajo është urë komunikuse? Pa, të bobinën dhe bobinën e katolegjës. Super. Urgjenta, me hyrjet të dikuar për gjithë dhe ambulanta që bine së juar në sistemi. Strukturë pra të vetëm, edhe për gjithë të rastët e bagelja të duar që të gjithë. Triatë që i duhet me një strukturë dedikuar, ku ka edhe një ka edhe një praktikisht një vlatë pliti, për atë që në gjendë shkojnë direkt për atë të cilat duhet prezin si pas kodeve, sepse bën një klasifikim më urgjense, si pas të kodeve të urgjensës, është një dhe pastaj bëhet këtu sipas kodeve dhe triazhimi. Si jeni? Mirë. Përshëndetje. Mirë. Mirë shumë. Shkëlqyshëm. Ata një mrekulli. Bukur, shumë, shumë, shumë. Unë vendi është gjëra e parë që ndiqet linja originale sipas protokolleve mjekësore që pacientët vinë në triazh, marrin numrin, diagnostikohen, kontrollohen nga mjeku, vinë dhe monitorohen dhe pastaj në varësi të gjendjes ose shkojnë në shtëpi të shëruar, shpresojmë, ose do ngjiten lart në katin e dytë për të vazhduar. Kjo është ideal. Super. Tani çfarë ka për të bërë? Ah, bom, ha. E profesoria shkolli klinika qendrore, që është në qendër qytetit për më shumë. Është problem. Ne jemi mundu me këtë vogla, po që duhe. Për e një një qëndërë? Po, që është në qëndërë. Ne këtë vit me kucetit për misë dhe me ndosur qëndërë në shëndetësore nëmër 2, i cila nga tërmeti praktikisht është tashmë është prishur edhe është gati projekti për ta rehabilituar me fondet e buxhetit 2021. Dhe ndërkohë padyshim do të vijojmë me projektet e tjera duke i bërë një herë projektet pastaj duke i filluar me investimet. Viti që vjen, vion kanë tjerë i shëndetësit, sepse do të përfundojmë maternitetin e Lezhës, përfundojmë maternitetin e Beratit, fillojmë investimin pediatrinë e Elbasanit, përfundojmë një pjesën e partë projektit pediatrisë që SUT-së, spitalin e smundjeve të brëndshme, pra do të kemi shumë projektet finalizuara që do të rrisin... Dhe ne gjasa ko e bëjmë projektin? Exact. Perfekt.
Ram. Ministër, atëherë se i zotë shtëpisë në një gjë na ngjelet për të bënë. Zonjës ministre, shumë faleminderit për atë që tham, por dhe juve shumë faleminderit që ndër ato projekte të mëdha kombëtare, i dhatë disa dhe këtij projekti kaq të bukur që u bë realitet. Kështu që faleminderit shumë për gjithçka që keni bërë. Neve na detyrohen të kryejmë një shërbim sa më thellë shkencor, duke dhënë shpirtin tonë dhe humanizmin tonë për të mirën e fëmijëve. Respekt. Faleminderit shumë.